prendimore, se si një zonjushje i trokasi në shtëpi dy agent FBI dhe i nxjerri një fotografi në cilën ishte Charles McGalligan dhe Eddie Rama. Zonjushës ju tha, a i njefti këto dy persona. Ja, ky është kryeministri në faqezi. Ky është faqezi. Është bërë audit. Është bërë i kërkuar, kudo. Ky s'mbahet më. Asnjë ditë, asnjë javë, asnjë muaj. Prandaj dhe edhe njeri kërkoj, t'jap dorëheqjen, se asnjë alternativë tjetër nuk ka. Partia Demokratike angazhohet në një betejë finale, betejë me të cilën ajo ka si qëllim madhor, rikthimin e votës lirë për shqiptarët, e rikthyem votën e lirë në Partinë Demokratike, në zgjedhje drejtuesve të saj, rikthyem votën e lirë në zgjedhjen e kandidatëve për qytetar të parë. Por kjo nuk ishte qëllim në vetvete. Qëllimi ynë madhor është rikthimi votës lirë për qytetarët shqiptarë. Dhe këtë do realizojmë. Vota lirë dhe Partia Demokratike janë një të pandar. Vota lirë dhe drejtat e qytetarëve janë një të pandar. Vota lirë dhe digniteti qytetarëve është një pandar. Vota lirë dhe shteti ligjor janë një pandar. Vota lirë dhe ardhmja e qytetarëve, e ardhmja e Shqipërisë dhe kombit është një pandar. Ndaj dhe ne do jemi në këmbë për të përmbush misionin tonë, për të arkivue në koshin e historisë një person, një regjim si ky Edi Ramës.